Për shënditje. sot do të përgatisim një sallatë, receta e gjyshes, ashtu siç e kanë përgatitur më përpara. Sallatën që mund ta ruani për dymar, pa konservues, shija është e veçantë. Është një shije që vërtet ja vlen me provu dhe përgatitet shumë lehtë dhe shpejt. Tani fillojmë me përgatitjen e recetës. Për këtë recetë na nevojiten domate të kuqe. Domatet i kam pastruar mirë me ujë. Pastaj domatet do t'i ndajmë në pjesë më të vogla. Unë do të përdori këto domatet që janë kështu më të tulafta dhe që kanë më pak fara, sepse janë edhe më të ëmbla. Vazdojmë edhe i presim domatet duke ja larguar skajet kështu do të vazhdojmë edhe do t'i presim domatet. Unë kështu do t'i pres në pjesë më të vogla, por ju mund t'i prejni edhe në pjesë më të mëdhanë nëse nuk i doshironi kështu të vogla. Êshtë një recetë shumë e thjeshtë, recetë të cilën për para e ganë përgatitur gjyshet tona, por me konzervues, unë sot do ju asjelë, recetën se si mund ta përgatit një pak konzervues, por që shia vërtet është shumë shumë më e mirë. Vashdojmë të ne, të gjitha domatet e prejra do t'i vendosim në një e më pak më të thellë, sepse këtu do t'na nevojitet edhe specat. Specat, ka marrë këtu disa speca, specat ju mund t'i shtoni si pas dëshirës, mund t'i shtoni më pak speca ose më shumë varet nga shia e juaj. Unë këtu kam dikon të rreth 6 speca dhe tani do t'i ndojmë gjithashtu specat në pjesë më të imta. Speci, kur do të kombinohet me domaten, do t'a marë shien shumë të veçantë. Unë ju garantoj për shien sepse vërtet bëhen shumë të shishme. Kështu do të vazhdojmë edhe do t'i ndojmë specat. I presim specat nga dal nga dal edhe në forma më të imta. Vashdojmë të ne edhe me spejcat e tjerë, ja largojmë bishtat edhe farat. Dhe pasi të përfundojmë, i largojmë anash. Tani marim një blender dhe një pjesë nga domatet do t'i blendojmë këto duke kryuar një salt nga domatja. Unë përra përsesht do të përgadis salt që arhin masën e 500 ml. Kështu do të vazhdojmë edhe me blender do t'i bluajmë deri së t'arrim një mas 500 ml salcë domate. Tani e kemi gati edhe salcën do t'a hedhim në një enë tjetër. Sepse do t'na nevojitet salca e domateve do t'a shikoni më vonë. Bashdojmë në të njëtër mënyrë, pra dheri sa të mbushim tasin me 500 ml salcë. Pastaj spejcat do t'i bëjmë bashkë me domatet. Këtu do të hedhim krypan. Kryp do t'i hedhim si pas shies, duke e provuar a është për shien që ne e dëshirojmë ose jo. Dikush i hedhë më shumë e dikush i hedhë më pak, pra ndaj në gjithmonë e provojmë si pas shie sonë. Do t'i përzijaj mirë dhe pastaj i provojmë. Pastaj do t'i mbushim kavanozat. Unë po përdori kavanozat të vegjel dhe këto kavanozat më të mëdhej. Më varet sa persona jeni, ashtu mundeni me i përgadit edhe me i mbush. Vashdojmë dhe kështu i mbushim kavanozat dhe risa të përfundojmë me masën që e kemi përgaditur. Pasi arritëm në fondë, Tani vazhdojmë edhe tek salca që e përgatitëm pak më herët. Hedhim një lukë të mesme me me sheqer dhe një lukë e gjys me kryp. Lukë e mesme me kryp. E përzi e një mirë. Tani shtojmë edhe gjys lukë e kryp, do me thonë një lukë e gjys kryp. Dhe tani, salcën e përgatitur do ta hedhim tek kavanozat duke i mbushur kavanozat me salcë. Dhe kjo do ta mbaj sallatën shumë mirë. Mundohoni që salca të depërtoj deri në fund duke ja bërë pra kështu me anë të një thike ose me lugë që të mund të depërtoj deri në fund salca, por gjithmonë siguroni që të leni vend pra mos të imbush një plot, që të mund pastaj të bëjmë vakumimin e kavanozave më let. Pra do t'i leni pak hapsir në moje. Pastaj imbyllim kapakët dhe të gjitha kavanozat do t'i vendosim për t'i vakumuar. I shtrengoni mirë kapakët i vendosim në të ju hedhim uj, dhe pastaj do t'i vlojmë për 10 dheri në 15 minuta, dhe kështu vakumimi do të bëhet shumë më letë. Pas i kanë vluar 10 minuta, nga momenti kur uj i fillon me vlu, atëher i largojmë kavanozat nga uj që kanë vluar, dhe pastaj me një herë, do t'i shtrëngojmë kapakët pakët fort, pasi kemi larguar pra nga u i vluar, do të sigurohemi që mbyllja hermetike të jetë sigurt, edhe me njëherë do t'i kthejmë për mbës. I kthejmë për mbës, sa janë kështu të nëzihta, edhe kështu do t'i lëmë që të pushojnë deri në mëngjesë, ose deri sa të ftohen mirë. Dhe kështu pastaj do t'i provojmë nëse këto kavanoza janë mbyllur mirë ose jo. Gjithmonë do t'i mbuloni me diçka të trash, edhe kështu i lëni deri sa të ftohen. Pastaj un këto siç mund ta shikoni e kam çelur një kavanoz për ta parë ju se si duket sallata. Dhe vërtet ka shije shumë të mirë. Salatës në fund do t'i shtojmë qip. Unë po e përgades ashtu si që kanë përgaditur më përpara. Por, mund t'i shtoni edhe hudhër nëse dëshirone dhe vërtet do t'a ketë një shie shumë të veçantë. Êshtë receta ime me preferuar. Ju preferoj të gjithë ju t'a përgadesni sepse vërtet bëhe shumë e shishme. Kjo ishte receta e rodës të cilën e kisha përgatitur për ju. Shpresoj se edhe kjo recetë do t'ju pëlqejë. Nëse ju do ta përgatisni, juve ju, ju bëftë mirë. Deri në recetat e tjera shihemi së shpejti